se kam me ty me Jonida Aliçkolli, Lei Kraja, Elios Shuli. Çdo të enjte në orën 18 në Top Albani Radio. Ua, Milisa, bukur këndon, o zot. Jam artiste, të lutem. Jemi nëse kam me ty, ju e dini tani që të enjteve e marrim ne stafetën. Homi Mariza, ne i pak mendimin tonë. Autoironinë përdori shumë, kështu që. Jo, se të kam gjan vërtet se e gaforemi gjitha. Po, gaforet. Po, shikoj. Po, çfarë do mendimin tim timi? Për këngën, si tu. Ah, për këngën, fantastike. Regjistrimi lart të poshtë, Elios, normal. Jo, jo, më pëlqeve ti për zotin, po. Si e kisha të? Me? A ti që në? E kisha shumë bukur. Ah, sa bukur, unë se bëj do të atë për shumë bukur. E bëj unë, ka experience. Ua, mi Leila, ke kënduar do me thënë, gjithmonë, në? Ja, ke kënduar, sa? E merë me këngë. E kemi me këngë. E merë me këngë. Tani si thoni të shohim një tjetër video, janë këto vox popet që bëjnë në rrugë dhe është dikush që ka disa betime. Mi hajde njërë. Jepi Alice. Gjithmonë për Luizin. Patjetër. Tim Big Brother apo do të pishoni më shumë festës së ditës verë? Po, da, unë kam lënë punën të pa Big Brotherin, mos e shoh për ditë verë. Të drejtë ka. Dita verë është prapë la Big Brotherin në morazi. Po, po. Ndoshta fillon një seancë tjetër. Ja, si ky ja. Si ky ja, si nuk ka. Gjithë për Oltën, po. Po zein be. Ka shku Luizin. Po problem. Po zein be të gjithë për kokë të Luizit. Shumë jam sa i mirë është, mjaman. Ka shkuar deri në New York. Ti do bësh një bashkëpunim me Luizin? Patjetër. Je, je. Çfarë këngë mund të këndoj? E di pse, se më pastaj thon njerëzit, "Oh, Mariza do të përfitoj në bazë të Luizit, në bazë të fanës." Kur kemi qenë festival bashk, fitoi Luizi. Luizi unë shikoja, pa. Po, fitoi Luizi. Unë sfidoja i fitonte. Po, tani mund të fitoni të dy. Tani mund të fitoj unë të dy, po. Të dy ishte pantallona të dy. Po, gjithmonë. Po shikoj, unë kam çfarë këngë mund të këndoje ti për shembull? Unë me Luizin. Po be për kokë Luizit mund të zije? Jo, be për kokë Luizit, ndoshta jo, po për pantallonat pa. Do të thënë, marr pantallonat e Luizit, pa, ti lajme 30 gradë. Merë stafetën, pa. Kënga që mund të këndonim bashkë neve, të doja shumë të bënim do një këngë shkodrane për shumë. Bravo, për shumë. Bravo, aty mari. Enis do të pra, nëse Luizit do të... Këndoj edhe Lejlën se kemi shkodrane. Gjithmonë, majta marsha. Majta marsha. Nëse Luizit këndon ka shkomenja me ofe ju? Pa, pse shkodrane është kjo kënga? Pa, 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 pa. Oh. Ma jo, ka shkomenja me ofe ju e... E me magi ulqinak. A, do më të nga shkodra, do më të ulqinak. Dhe unë do i them. Ama nucina kun smale na na divorco u ti plak. Shumë bukur. Këngë për Eurovision kjo. Shumë bukur. Pra Luizi do të martohet unë divorcoj. Pa, do të thënë divorcohet, jo se divorcoj unë. Pa, se do martohet me Kiarën kur të dalë edhe ti i bën të divorcoj. Do të thënë do e. Po. Pa, do e kështu më mami ti tani unë ta. Pra si kapem dhe si kapem dhe unë me këto. Me këto lafe. Kemi të një video tjetër me Jonida. Kemi patjetër.